Absolutisht, ky është kolektori kryesor, është jashtë funksioni, dhe është një nga arsyet kryesore në vite që përmbytjet kanë një efekt në Shkodër të veçantë. Ne kemi prekohshi punën, pastrojmë pjesë-pjesë, ndryrja duhet të jetë shumë e vendosur dhe shumë e fortë. Problemet e gjitha ndërtimeve, paleje, bllokimeve mbi kolektor janë papranueshme. Kemi angazhuar edhe me ndërmarrjen e ujësjellësit edhe të bashkisë, me IMT-n dhe të gjitha strukturat të organizuara bashkë do të bëjnë hapjen e kolektorit dhe asnjë lloj kompromisi për ndërtime të tilla, të cilat dëmtojnë qytetin dhe dëmtojnë funksionin e qytetit. Ashtu siç ishte e paralajmëruar 2 javë më parë, ka nisur këtë hënë aksioni i Bashkisë Shkodër për lirimin e kolektorit kryesor në zonën e Perashit. Ndërhyrja ka nisur në dy pika në fund të rrugës së Qafardhisë dhe pranë stacionit Draçinit, ku fadumet e Bashkisë Shkodër kanë nisur me prishjet e mureve rrethuese por dhe objekteve të cilat janë ndërtuar mbi kolektor në këtë zonë. Sipas dallana pranë Bashkisë Shkodër, mësohet se janë disa objekte të cilat do shëmben, ndërkohë që aksioni task forces ngritur për këtë qëllim nga kryebashkia Kubeci ka marrë mbështetjen e banorëve, të cilët kanë bashkëpunuar me institucionet për lirimin e këtyre hapësirave. Ndërkohë, sipas specialistëve të ujësjes kanalizimi Shkodër, për lirimin e plotë të këtij kolektori që vijon deri në hyrjet e Shkodrës, ndërhyrja pritet gjatë rreth 10 ditë, si në sistemin e plotë dhe evidentimin e të gjithë bllokimeve, të cilat janë bërë në vitin në këtë zonë të qytetit, që u shoqëruan me përmbytje të rrugëve gjatë rreshtjeve që shoqëruan Shkodrën në fillim të muajit tetor.